Përshëndetje Gjon, ndodhemi këtu në katin e dytë. Do doja të na informoje pak më tepër rreth këtij ambienti. Atë ambienti jon është i bazuar në katër elemente. Një prej elementeve është fotografia, etnografia, cilën e pam, gastronomia, ku duket shumë bukurë gjaku poshtë, edhe arkitektura. Pra kjo është një pjesë që ne shohim arkitekturën edhe fotografinë, të cilat janë të gjithë elementa që pasqyrojnë jetën e përditshme nga 1858, e cila është edhe fotografia e parë e Marubit në Shqipëri. Dhe më nëjë pjesa tjetër e dizajnës, bari që vjen nga pjesa jugut, përse vete e mërë jonë është tradita gege dhe toskë. Pra një kombinim i të dy traditave. Ashtë një kombinim i të dyjave, po. Ashtë një naturje dhe në gastronomi, përveç dizajnëve, të cilën e shofim. Dhe kjo është edhe një ambient që i ngjan një mini teatrit i cili funksionon shumë mirë dhe për muzikën, funksionon shumë mirë për mini dramat. Këtu do doje na tregoje çfarë është kjo? Ja, kjo është një raftmori i zakonshëm, një element i ruajtur, të cilin e kanë ruajtur siç i kishin familjet dikur. Shikoj që pjesa e strukturës lartë është ruajtur originaliteti. Është ruajtur çdo gjë me fanatizëm, sepse gjërat e vjetra duhet të ruhen me fanatizëm, por ndryshe nuk duhet të ruhen hiç. Kjo është një sofër, këtë janë disa kariga të Mildic, shumë interesante, këtë janë disa kariga tjera të Malsis. Të mani duket edhe pjesa e podrumit, pjesa aty ku ne bëjmë muzikën, të cilën e shohim podiumi që e cila shihet edhe nga poshtë dhe nga larg. Edhe më nëna shumë instrumenta që nuk e kanë vënë vetë në vet. Është një kombinim i gjithë këtyre bashkë. Edhe kjo e bënë edhe ambientin tonë shumë të veçantë. Okej, faleminderit për informacionin. Për ta vizituar këtë ambient nga afër, klikoni linkun e mposhtëm.